Prej 3 vitesh, Admirja Helezi nga Tropoja, administratori linjës së autobusve Papi Mers, ankohet dyerve të Ministrisë së Infrastrukturës me pretendimin se biznesi i tij është dëmtuar rënd nga dy agjenci në linjën e autobusve Tiranë-Bajram-Curi. Por ankesat e tij kanë rënë vesh të shurdhër, duke e detyruar të ndërmerrte këtë të mërkur një akt ekstrem. Ai u ngjit në skelet e vendosura në Muzeun Historik Kombëtar dhe e kërcënoi me vetvrasje. Pas rreth 30 minutash, Admirja Helezi zbriti nga lartësia pas negociatave me policinë dhe familjarët dhe shpjegoi arsyet se pse e ndërmori këtë akt. Aty në punë ankesë nga Ministria e Transportit, të cila ka dhënë licencë kundërshtim me ligjin. Dhe cila atë licencë transporti në qytet tjetër brenda vendit. Dhe ka shkuar drejtuar në Kosovë. Kam bën ankesa shumë te Ministria e Transportit, Belinda Balluki ma ka fshehtë telefonin. Nuk më kanë prit asnjëherë. U kam pasur presion nga policia çakullimit trupoj, nga policia çakullimit nga çat Morina deri në Milot. Me ndalesa shpejta që unë mos më punuam, unë mos aktivitet. Unë më kontinuoj me jetë nga ka operator. Nuk kam marrë asnjë masë, 3 vjet jam luftë me kompani Tri Lindja dhe Triagona. Kompania e Papi Mersa Admirja Helezit, aktualisht e shpallur e falimentuar për shkak të kredive të pashlyera.